Familia Rushiti banon në lagjë nr. 8 të qytetit dhe përbohet nga 5 antarë, ku krye familjari ka emigruar. Këto shkallë të qojnë drejt banesës të tyre. Një dhomë ku bashketon me antarët e familjes edhe një qenë. Mjerimi këtu është i prekshëm, i përdiqëm, dëshmi e një realitetit të frikshëm. Një mjerim mi gjenjan i cili ka vetëm zhele, dërsa si që thotë dhe kjo banor e zonës, antarët e kësaj familje nuk janë të aftë të mbrojnë do të zveten, nuk mund të e tyre. Nuk, janë të për e tyre. nuk e ka në të pjesë, Ata pranojnë të jetojnë ashtu, edhe të drejtën e vetës nuk e apin asë njerë. Me 20.000 lekë që marin, të qelbura. Ashtë gjuna. Për mua është shumë gjuna. Fëmijët e kësaj familje kanë të pa mundur të shkollohen, dërsa që të ditë duhet të sigurojnë bukën e gojës duke lypur. Një mjerimi pa fatë që nuk arin as të fitoj më shiren e drejtuesve të institucioneve për të ofruar një vend pune në nësë këtyre fëmijëve. Apeli i drejtojt kujdoj që mund të ndimoj për të zberur sa do pak mjerimin me të cilin përbalën që të ditë ata, veçanërisht fëmijët. Ju lutem shumë. Unë për vetën ti skërkoj asë një pa ma të shikoj, na të gjende nuk i shikoj do të. Të përdiqëm, do vinë të ankojmë për copë në bukës. Besoni apo nuk besoni. Kam vajtu në komunë gjitha to e I kam thënë si një pastru se ta futin atë të, të shoqen. Ajo është pri brejtë të zotit. Vetëm pa kilometre lërgë që ndrësë qytetit, ngre krye kjo realitet, që zbe vezullimin e dritave të festave, që i servire qytetarve dursak në vend të të ardhurave për të siguruar jetes.